këtu ka ndodhur Pëleshja dhe ende gjithçka është e hapur. Është ky lokal dhe këto tavolina. Këtu ka ndodhur Pëleshja. Muzika live. Dhe gjithçka tjetër. Ja tavolina ku ka ndodhur Pëleshja. Ja dhe gjaku. Dhe gjithçka tjetër. Ja dhe kamet dhe ekspertve. Ja dhe tavolina Pëleshjes. Janë këto pamjet e brëndshme të Bodrumit ku ka ndodhur e gjithë skena dhe atentati. Ndërsa pra të ndërruar të rishikues po ndiqni një herë pas here në këto momente pamje ekskluzive që a një raport ka mundur të siguroj në ambientet e brëndshme të lokalit underground aty ku dhe ka ndodhur kjo ngjarje e rëndë mëngjesin e sotëm dhe ku përfundoi me 4 viktima. Në fakt ka dhe disa momente të rënda, siç është edhe pamja.